Unë erdha këtu që të shoqëroj drejtorin e përgjithshëm, drejtoresh në departamentin dhe drejtorin e drejtorisë vendore. Në këtu tek mjedisit e Portit Durrësit, po pak më përpara isha në analizën vjetore të mora pjesë në analizën vjetore të drejtorisë vendore të policisë së Durrësit. Ishte një analizë e mirë e dobishme. Diskutuam gjëra që janë me interes për çështjet e kriminalitetit në qarkun e Durrësit, në mënyrë veçantë për luftën kundër krimit të organizuar. Drejtoria vendore e Durrësit ka bërë progres në punën e saj, po nga ana tjetër konstatuam që ka disa probleme të cilat meritojnë më shumë vëmendje nga strukturat vendore të policisë së qarkut të Durrës, të Durrësit. Të pranishëm në këtë analizë ishin edhe dy drejtuesit e prokurorive të Durrësit dhe të Krujës dhe mendoj se është një gjë shumë pozitive kjo marrëdhënie e re që kemi krijuar dhe që jemi duke ndërtuar me institucionin e prokurorisë dhe besoj se kjo do të jetë një arsye më shumë për të pasur më shumë sukses në luftën kundër krimit të organizuar dhe grupeve kriminale edhe në qarkun në gjithë territorin e vendit. Gjatë vitit kaluar, Drejtoria Vendore e Durrësit ka pasur disa goditje drejt për drejta në ndaj grupeve kriminale në këtë qytet edhe në qytetin e Krujës, por përsëri mbetet shumë për të bërë dhe ne besojmë fort që në kuadrin edhe të operacionit forca e ligjit të mund të kemi më shumë sukses në këtë territor. Zoti Ministre, e një vënë e djeni për problematikën e madhe që kanë ngritur autoritetet portuali Durrësit, në lidhje me radhën e gjatë, nuk e di sa e vutur e ju të kamionave që hynë në port, të gjithë duhet të kontrollohen në dogan duke u bërë shkak për nisjen e vonesave të tragedive, kosto për biznesin e përkthyer kjo. Ju jeni vënë e djeni për këtë? Po, sigurisht që po, edhe i mirëkuptoj të gjithë ata që kanë një shesin të kësaj natyre, por besoj se gjithë duhet na mirëkuptojnë dhe ne. Sepse kjo është e dyanshme dhe ajo çfarë ne jemi duke bërë është në interes të qytetarëve, është në interes edhe të njerëzve të biznesit, sepse po aq e rëndësishme sa liria e lëvizjes së njerëzve dhe të madhrave, po aq e rëndësishme është edhe lufta kundër krimit në përgjithësi dhe trafikut të drogës në veçanti. Ju duhet dini që në portin e Durrësit ka pasur disa shqetësime të kësaj natyre. Ne jemi fokusuar këtu në port për këto çështje. Kemi angazhuar më shumë burime njerëzore, më shumë kapacitetet teknike, me bindje dhe besimin se do duhet që ta frenojmë këtë trafikun e drogës në Durrës. Si shikoni gjendjen e kufive në rajonin e vendit? Kryesisht për tentativat e trafikut të vendeve narkotike në komunën. Gjendja e sigurisë së kufive, shumë herë më mirë se çka qen. Të jeni të sigurt nga pikpamja e menaxhimit të kufirit dhe sigurisë në kufi. Shqipëria mund të konsiderohet sot një nga vendet e sigurta në rajon. Megjithatë, për sa i përket çështjeve të tjera mund të dëgjoni drejtorin. Trafikut. Zakonisht kemi vetëm një të arrestuar dhe duhet sikur hetimet stopohen. Atëre gjendemi këtu në ratë parë për të përgëzuar shërbimin e policisë kufitare të drejtorisë kufirit Durrës, i cili në bashkëpunim edhe me partnerët e tjerë të organizatave ligjzbatuese, realizuar një operacion shumë të suksesshëm, ku bëhe mundur blokimi 10 kg heroin, dhe ne do vim sa herë të ketë rezultate policia e shtetit për të përgëzuar, për të motivuar punonjësit e policisë, ashtu si nuk do ngurojmë të vim dhe të analizojmë punonjësit e policisë ku do abuzojnë me zbatimin e ligjit apo ku do shkelim ligjit. Puna në portin e Durrësit do të vazhdoj, pavarësisht disa problematikat cilat mund të jenë hasur, por gjithçka është në funksion të forcimit të masave për kontrolin e kufirit, gjithçka nga ana jonë është të fokusuar në drejtim të lëvizjes së lirë të qytetarëve dhe të mallrave, por kjo krahas interesit të lëvizjes së lirë të mallrave dhe të qytetarëve nuk do të thotë që ne duhet të neglizhojmë kontrollin për të gjithë personat me qëllim parandalimin e trafikut në narkotikëve apo edhe të trafikut të qëndemi njërzore. Gjithka është... Vilio, a kanë gjithur rrugë të reja trafikantët apo grupet, bandat për trafikimin e lëndës narkotike duke shmangur pikat kufitare, por ato në përmjet Lorës, Durrësit, në përmjet skafeve, gomoneve? Për të gjitha rastet apo rrugët e reja të cilat juve pretendoni, ne jemi duke bashkëpunuar ngusht me kolegët dhe partnerët tanë italian dhe rastet kur janë zbuluar
dhe janë kapur gomone dhe sasi të lëndë narkotike, i kemi prezent dhe ju i keni pasqyruar nëpërmjet mediave tuaja. Çështjen e luftës kundër trafikut të drogës, një gjë që mbyllet brenda një dite dhe brenda një natë. Kjo është një histori e gjatë, është një histori midis shtetit dhe kriminalëve, është një histori midis njerëzve që zbatojnë ligjin dhe njerëzve që duhet të tentojnë të shkelin ligjin. Dhe kjo është natyrisht një proces që nuk mund të realizohet apo nuk mund të mbyllet as brenda një dite, as brenda një natë. Dhe kjo është një betejë që do të vazhdojë, është shumë e rëndësishme që strukturat e policisë së shtetit, është shumë e rëndësishme që strukturat ligjit zbatuese në vend janë të angazhuar në një betejë frontale kundër krimit në përgjithësi dhe krimit të organizuar në veçanti. Kjo është e rëndësishme. Pastaj çështja që do të ketë njerëz që do të tentojnë të bëjnë trafikun e drogës, të bëjnë trafikun e qenieve njerëzore, njerëz që do duhet që do të tentojnë që përmes veprimtarisë së tyre kriminale të krijojnë problematika që lidhen edhe me sigurinë publike, kjo është një gjë që e njohur. E rëndësishme është forca, aftësia reaguese e shtetit dhe strukturave të angazhuara në këtë proces. Ajo që ne sot mund themi me shumë qetësi, por edhe me shumë përgjegjësi është fakti që strukturat policore në gjithë territorin e vendit janë të angazhuara në një betejë pa kompromis kundër krimit në përgjegjësi dhe krimit organizuar në veçanti. Ju e dini tashmë që ne jemi të fokusuar te lufta kundër grupeve kriminale, edhe këtu në qytetin e Durrësit nuk është ndonjë gjë e panjohur faktin që në qytetin e Durrësit dhe në territorin e Krujës dhe të Fushëkryes ka disa grupe kriminale të cilat paraqesin rrezikshmëri shoqërore, janë të skeduara dhe popunohet nga ana e policisë në bashkëpunim me prokurorinë dhe agjencitë e tjera ligjit zbatuese për t'i vënë shumë shpejt përpara përgjegjësisë ligjore. Dhe besoj që shumë shpejt në këtë aspekt do të keni rast që të shihni dhe të rezultate konkrete. A keni mbështetjen e prokurorisë dhe organeve të tjera ligjit zbatuese? Sa po, deri tani policia sa po ju thash që ajo që është rrisia në edhe vetë operacionit forca ligjit në mënyrën se si është konceptuar, në mënyrën se si është strukturuar përmes tas forcave në përbërje të saj, është fakti që ka një ndërveprim, një bashkëpunim të gjitha agjencive ligjit zbatuese në Shqipëri dhe në mënyrë veçantë ndërmjet policisë shtetit, prokurorisë dhe shërbimit informativ kombëtar. Personalisht jam i bindur që shumë shpejt ky ndërveprim, ky bashkëpunim ndërmjet agjencive ligjit zbatuese do të japë rezultatet e pritura. Sa grupe janë zotë ministri? A kjo është një çështje profesionale, ministri nuk merret me këtë gjë. Besoj se nuk do ta merrni këtë përgjigje as nga drejtori i përgjithshëm, as nga drejtori vendor, sepse janë çështje të sekretit hetimor. Dhe meqense janë këtu, dhe ju duhet të kontriboni për ruajtjen e sekretit hetimor. Do ketë vizje të drejtuesve në ramë qartë të diskutuar? Nuk është kjo çështje analizës. Keni durim. Faleminderit.